Në dhjetor të vitit 2008, në një zyrë të errët në qendër të Tiranës, dikush shtypte butonin "Resa" në një kamerë të fshehur. Ajo që u regjistrua në atë moment do të bëhej videoja më e rrezikshme në historinë moderne të Shqipërisë. Një blok shënimesh me shifra, një bisedë e koduar dhe një ministër që dinte se çdo sekondë e asaj regjistrimi mund t'i kushtonte jetën. Kur Dritan Prifti vendosi të publikojë atë material, ai nuk e dinte se po hapte një kuti Pandore që do të çonte në protesta të përgjakshme, në rënien e qeverisë dhe në vdekjen e tij të papritur 9 vjet më vonë. Por pyetja që ende nuk ka përgjigje është kjo: kush e detyroi atë të bëjë atë regjistrim? Çfarë i premtuan? Dhe më e rëndësishmja, çfarë tjetër dinte Dritan Prifti që nuk arriti kur ta tregojë? Dritan Prifti nuk lindi për të qenë hero apo tradhtar. Ai erdhi nga një familje e thjeshtë në Tiranë, në një kohë kur Shqipëria sapo po dilte nga izolimi komunist. Në vitet 90, ndërsa vendi po përjetonte kaos ekonomik dhe social, ai zgjodhi rrugën e politikës, jo nga idealizma, por nga pragmatizmi. Ai e kuptoi shpejt se në Shqipërinë postkomuniste, pushteti nuk fitohej me ide, por me lidhje. Dhe Dritan kishte një talent të rrallë, ai dinte si të dëgjonte, si të mbante sekrete dhe si të bëhej i domosdoshëm për njerëzit e fuqishëm. Në fillim të viteve 2000, ai tashmë ishte brenda sistemit, një zyrtar i qetë, pa karizëm të madh publik, por me akses në dhoma ku vendoseshin fatet e vendit. Kolegët e tij e përshkruanin si një njeri që kurrë nuk fliste shumë në mbledhje, por që gjithmonë dinte më shumë se të tjerët. Kjo cilësi e bëri atë të vlefshëm, por gjithashtu e bëri atë të rrezikshëm. Në vitin 2007, Dritan Prifti u emërua ministër i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës në qeverinë e Sali Berishës. Ishte një post kyç, ai kontrollonte kontrata miliarda dollarëshe, leje ndërtimi dhe marrëveshje me kompani të huaja. Por ajo që publiku nuk e dinte ishte se Dritan kishte filluar të mbante shënime. Jo shënime zyrtare, por një ditar personal ku regjistronte çdo bisedë të dyshimt, çdo kërkesë të palishme, çdo presion që i bëhej për të nënshkruar kontrata të manipuluara. Ai e dinte se po luante një lojë të rrezikshme. Në Shqipërinë e asaj kohe, ministrat që dinin shumë kishin zakonisht karriera të shkurtra, ose largoheshin në heshtje, ose përfundonin në gjykat me akuza të fabrikuara. Por Dritan kishte një plan. Ai po grumbullonte prova. Jo për t'i përdorur menjëherë, por si një sigurim jete. Një arsenal informacioni që do ta mbante të paprekshëm. Ose kështu mendonte ai. Marrëdhënia e tij me Ilir Metën, kryeministrin e asaj kohe, ishte komplekse. Në publik, ata dukeshin si aleat, dy figura të lëvizjes socialiste për integrim që punonin krah për krah. Por prapa dyrëve të mbyllura, tensioni ishte i prekshëm. Meta ishte një politikan karizmatik, i zgjuar dhe i pamëshirshëm. Ai e dinte se Dritan nuk ishte thjesht një ministër tjetër, ai ishte dikush që shihte shumë, që dëgjonte shumë dhe që nuk harronte asgjë. Në mbledhjet e kabinetit, Meta shpesh i hidhte vështrime të gjata Dritanit, sikur po përpiqej të lexonte se çfarë po mendonte. Dhe Dritan, me qetësinë e tij të zakonshme, kthente vështrimin pa u dridhur. Ishte një luftë e heshtur, një shak politik ku asnjëri nuk donte të bënte lëvizjen e parë. Por diçka po ndryshonte. Në fund të vitit 2008, Dritan filloi të vërej se po ndiqej. Makina të panjohura parkonin përballë shtëpisë së tij. Telefoni i tij kishte zhurmë të çuditshme. Dhe një mbrëmje, kur hyri në zyrën e tij, gjeti sirtarët e trazuar. Dikush po kërkonte diçka. Por çfarë? Në janar të vitit 2009, Dritan Prifti mori një vendim që do ta ndryshonte jetën e tij përgjithmonë. Ai vendosi të instalojë një kamerë të fshehur në zyrën e tij. Jo për të spionuar të tjerët, por për të mbrojtur veten. Ai e dinte se po vinte një përballje. Dhe ai donte prova. Kamera ishte e vogël, e fshehur brenda një orë muri dhe regjistronte çdo bisedë që zhvillohej në atë dhomë. Për javë të tëra, ajo filmoi takime rutinë, telefonata të panevojshme dhe biseda të parëndësishme. Por pastaj erdhi ai momenti. Në shkurt të vitit 2009, Ilir Meta erdhi në zyrën e Dritanit për një takim privat. Dera u mbyll. Asistentët u larguan. Dhe ajo që u diskutua në atë dhomë ishte diçka që nuk duhej të dëgjohej kurrë nga publiku. Meta nxori një blok shënimesh, një listë me shifra dhe emra. Ai filloi të fliste për kontrata, për përqindje, për ndarje parash.
Dritan dëgjonte në heshtje, duke u përpjekur të mos tregoj asnjë emocion. Por brenda, zemra i rrite si e çmendur. Ai e dinte se kamera po regjistronte çdo fjalë. Dhe ai e dinte se ajo regjistrim sapo kishte bërë atë njeriun më të rrezikshëm në Shqipëri. Por pse Dritan nuk e publikoi menjëherë atë video? Pse priti gati një vit? Kjo është pyetja që ende nuk ka një përgjigje të qartë. Disa thonë se ai po negocionte, duke përdorur videon si një armë për të siguruar pozicionin e tij. Të tjerë besojnë se ai kishte frikë, se po kërkonte mbrojtje nga forca të huaja para se të bënte lëvizjen. Por ka edhe një teori më të errët, se Dritan nuk ishte i vetëm në atë plan. Se dikush tjetër, dikush më i fuqishëm, e kishte bindur atë të bënte atë regjistrim. Se ai ishte thjesht një pion në një lojë më të madhe. Në muajt që pasuan, Dritan u bë gjithnjë e më i izoluar. Ai u largua nga qeveria në qershor të vitit 2009, zyrtarisht për arsye personale. Por të gjithë e dinin se diçka kishte ndodhur. Ai nuk dukej më në evente publike. Nuk jepte intervista. Dhe kur gazetarët e pyesnin për marrëdhënien e tij me Metën, ai thjesht buzëqeshte dhe ndryshonte temë. Por prapa atij buzëqeshjeje, kishte një njeri që po planifikonte lëvizjen e tij të fundit. Në janar të vitit 2010, videoja u publikua. Jo nga Dritan vet, por nga një kanal televiziv që pretendonte se e kishte marrë nga një burim anonim. Por të gjithë e dinin se kush ishte burimi. Videoja tregonte Ilir Metën duke diskutuar për korrupsion, duke shpërndar para dhe duke manipuluar kontrata publike. Ishte një bombë politike. Brenda orëve, lajmi u përhap në të gjithë vendin. Opozita kërkoi dorëheqjen e Metës. Qeveria e akuzoi videon si një montazh. Por publiku e pa të vërtetën. Dhe ata dolën në rrugë. Në 21 janar të vitit 2011, mijëra protestues u mblodhen përpara zyrës së kryeministrit në Tiranë. Ata kërkonin drejtësi. Ata kërkonin llogari. Por ajo që filloi si një protestë paqësore, shpejt u kthye në dhunë. Policia përdori gaz lotësjellës. Protestuesit hodhën gur. Dhe pastaj, në kaos, u dëgjuan të shtëna. Kur tymi u shpërnda, 4 njerëz ishin të vdekur. Videoja e Dritanit kishte shkaktuar gjakderdhje. Dhe ai e dinte se tani nuk kishte kthim prapa. Pas protestave të 21 janarit, Dritan Prifti u bë një figurë e ndarë. Për disa, ai ishte një hero, një njeri që kishte guximin të ekspozoj korrupsionin në nivelet më të larta. Për të tjerët, ai ishte një tradhtar, një ministër që kishte shkelur besimin dhe kishte shkaktuar kaos. Por ajo që askush nuk e diskutonte ishte çmimi që Dritan po paguante personalisht. Ai filloi të merrte kërcënime. Letra anonime. Telefonata në mes të natës. Një mbrëmje, makina e tij u gjet me goma të shpuara. Një tjetër herë, dritarja e shtëpisë së tij u thye me një gur. Ai raportoi incidentet te policia, por asnjë hetim serioz nuk u hap kurrë. Miqtë e tij filluan të largoheshin. Kolegët e vjetër nuk i kthenin më telefonatat. Dhe Dritan kuptoi se ishte i vetëm. Por ai nuk u tërhoq. Ai vazhdoi të fliste, të jepte intervista, të kërkonte drejtësi. Ai besonte se e vërteta do ta mbrojë atë. Por a ishte e vërteta mjaft e fortë kundër armiqve që kishte krijuar? Vitet që pasuan ishin një periudhë e çuditshme për Dritanin. Ai u largua nga politika aktive, por nuk u largua nga syti publik. Ai shkruante artikuj, komentonte në media sociale dhe vazhdonte të kritikonte sistemin. Por diçka kishte ndryshuar. Ai nuk ishte më ai ministri i qetë dhe i matur. Ai ishte bërë i hidhur, i lodhur dhe i paranojak. Miqtë e tij thonë se ai fliste shpesh për dosje të fshehura që kishte ruajtur, për prova të tjera që nuk i kishte publikuar ende. Ai pretendonte se dinte sekrete që mund të rrëzonin jo vetëm Metën, por gjithë sistemin politik shqiptar. Por kur e pyesnin se pse nuk i publikonte, ai thjesht tund kokën dhe thoshte, kur të vi koha e duhur. Por koha e duhur nuk erdhi kurrë. Në vitet 2015 dhe 2016, Dritan u bë gjithnjë e më i heshtur. Ai u largua nga Tirana dhe u vendos në një qytet të vogël bregdetar. Ai rrallë jepte intervista. Dhe kur e bënte, ai fliste me enigma, me gjysmë të vërteta, sikur po përpiqej të tregonte diçka pa e thënë drejt për drejt. Çfarë po fshihte? Dhe nga kush po fshihej?
Në shkurt të vitit 2017, Dritan Prifti vdiq pa pritur. Lajmi u shpall si vdekje natyrore, një sulm në zemër, thanë mjekët. Ai ishte vetëm 52 vjeç. Familja e tij pranoi shpjegimin zyrtar, por shumë njerëz nuk e besuan. Si mund të vdiste pa pritur një njeri që kishte qenë relativisht i shëndetshëm? Pse nuk kishte asnjë hetim? Dhe pse trupi i tij u varros aq shpejt, pa një autopsi të plotë? Teoritë e komplotit filluan të përhapeshin. Disa thonë se ai u helmua, një metodë e preferuar për të heshtur njerëzit e rrezikshëm në Ballkan. Të tjerë besojnë se ai u vra në një aksident të organizuar. Por askush nuk ka prova. Dhe askush nuk po heton. Ajo që mbetet është një pyetje e thjeshtë: a vdiq Dritan Prifti nga natyra, apo nga dora e dikujt që donte ta heshte përgjithmonë? Por historia e Dritanit nuk përfundon me vdekjen e tij. Sepse ai la pas diçka, një trashëgimi të komplikuar, të ndarë dhe të paplodh. Videoja që ai publikoi ndryshoi politikën shqiptare. Ajo ekspozoi korrupsionin në nivelet më të larta. Ajo çoi në protesta, në reforma dhe në një vetdije të re publike. Por ajo gjithashtu shkaktoi dhunë, ndarje dhe vdekje. Dhe pyetja që mbetet është kjo: a ja vlente? A ishte Dritan Prifti një hero që sakrifikoi gjithçka për të vërtetën, apo ishte ai një njeri i dëshpëruar që luajti një lojë të rrezikshme dhe humbi? Dhe më e rëndësishmja, çfarë sekretesh të tjera çoi ai në varr? Çfarë dosjesh të fshehura nuk u publikuan kurrë? Dhe a ka dikush tjetër që i ka ato dosje tani? Imagjinoni një dhomë spitali në periferi të Tiranës, në mes të natës së 28 shkurtit të vitit 2017. Një infermiere hyn për të kontrolluar pacientët, por ajo që gjen e ngrin gjakun. Një nga dhomave është bosh, krevati i rregulluar me kujdes, por pacienti ka zhdukur. Jo i larguar zyrtarisht, jo i transferuar, thjesht i zhdukur. Në regjistrat e spitalit, emri i atij pacienti ishte Dritan Prifti, i shtruar vetëm disa orë më parë me dhimbje gjoksi. Por tani ai nuk ishte askund. Kamerat e sigurisë tregonin vetëm një figurë të paqartë që dilte nga dera e pasme në orën 3 të mëngjesit. Kush e ndihmoi atë të largohej? Pse mjekët nuk raportuan zhdukjen menjëherë? Dhe më shqetësuese, pse në kartelën e tij mjekësore, shkruar me dorë nga një mjek i panjohur, gjendej vetëm një fjali: pacienti kërkoi të largohej kundër këshillës mjekësore? Por nëse ai doli vetë, pse trupi i tij u gjet të nesërmen në shtëpinë e tij, i vdekur nga sulmi në zemër? Për të kuptuar atë natë të fundit, duhet të kthehemi në ditët që e paraprimin. Në janar të vitit 2017, Dritan kishte filluar të sillej çuditshëm. Miqtë e tij të rrallë që ende i vizitonin thonë se ai kishte bërë diçka që nuk e kishte bërë kurrë më parë: ai kishte filluar të shkruante një ditar. Jo në kompjuter, por me dorë, në fletore të vjetra me mbulesa lëkure. Çdo mbrëmje, ai mbyllej në studion e tij dhe shkruante për orë të tëra. Kur gruaja e tij e pyeste se çfarë po shkruante, ai thjesht buzëqeshte dhe thoshte: kujtime. Por ato nuk ishin thjesht kujtime. Sipas një fqinji që e pa rastësisht një nga fletët, aty kishte emra, data dhe shifra, një lloj arkivi personal që Dritan po përgatiste. Por për kë? Dhe pse tani, pas 7 vjetësh heshtje? Një teori thot se ai po përgatitej të publikonte një libër, një rrëfim të plotë të asaj që kishte ndodhur në kulisat të politikës shqiptare. Por nëse kjo ishte e vërtet, ku janë ato fletore tani? Familja e tij thot se nuk i gjetën kurrë. Policia thot se nuk ekzistonin. Por dikush duhet t'i ketë marrë. Sepse në natën kur Dritan vdiq, studioja e tij u gjet e rrëmujshme, sirtar të hapur, letra të shpërndara dhe një dritare e thyer nga brenda. Por le të flasim për diçka që askush nuk e diskuton, për paradë. Dritan Prifti kishte qenë ministër në një nga periudhat më korruptive të Shqipërisë. Ai kishte pasur akses në kontrata që vlenin 10 miliona euro. Dhe megjithse ai pretendonte se ishte i pastër, pyetja mbetet: si jetonte ai pas largimit nga politika? Shtëpia e tij në Bregdet nuk ishte e lirë, një vilë me pamje nga deti, me obor të madh dhe siguri private. Makina e tij ishte një Mercedes i ri. Dhe sipas disa burimeve, ai kishte llogari bankare në Zvicër dhe në Austri. Kur gazetarët e pyesnin për burimet e tij të ardhurave, ai thoshte se jetonte nga kursimet dhe nga konsulenca private. Por për kë konsulente jepte një ish ministër i izoluar dhe i kontestuar? Dhe pse ato kursime dukeshin të pafundme?
Një ish koleg i tij, duke folur në kushte anonimiteti, tregon një histori tjetër. Ai thot se Dritan kishte marrë para nga disa biznesmen të fuqishëm, jo si ryshfet, por si siguri. Një lloj pagese për heshtjen e tij. Sepse Dritan dinte shumë. Ai dinte se cilat kontrata ishin manipuluar, se cilët politikan kishin marrë përqindje dhe se ku ishin fshehur paratë. Dhe ata biznesmen e paguanin atë çdo muaj me kushtin që ai të mos fliste. Por në janar të vitit 2017, Dritan kishte thyer heshtjen. Ai kishte filluar të fliste me gazetar. Dhe ato pagesa kishin ndaluar. Tani le të hymë në një territor më të errët, në atë që mjekët nuk thonë. Kur Dritan ushtrua në spital në 28 shkurt, diagnoza zyrtare ishte dhimbje gjoksi dhe ritëm të parregullt të zemrës. Por një infermiere që ishte në turn atë natë dhe që foli vetëm pasi ju premtua anonimitet, tregon një version tjetër. Ajo thot se kur Dritan arriti në urgjencë, ai nuk po ankoi për dhimbje gjoksi. Ai po vjellte. Ai kishte djersë të ftohtë. Dhe ai po përsëriste një fjali, më kanë dhënë diçka. Mjekët e trajtuan atë për simptoma të një sulmi në zemër, por ajo infermiere thot se simptomat nuk përputheshin. Ato ishin më shumë si shenjat e një helmi ngadaltë që sulmon sistemin nervor dhe zemrën njëkohësisht. Ajo kërkoi që të bëhej një analizë toksikologjike, por mjeku përgjegjës refuzoi. Ai tha se nuk ishte e nevojshme. Dhe kur ajo insistoi, ajo u largua nga turni dhe u transferua në një spital tjetër javën e ardhshme. Ajo nuk foli më për atë natë deri tani. Por pyetja mbetet, nëse Dritan vërtet u helmua, kush e bëri? Dhe si ja dhan helmin? Ka një teori që qarkullon në rrjetet e errëta të internetit shqiptar, një teori që tingëllon si një film thriller, por që ka disa detaje shqetësuese. Sipas kësaj teorie, Dritan nuk u helmua në shtëpi, por në një restorant ku ai kishte darkuar 2 ditë para vdekjes së tij. Ai kishte qenë atje me një mik të vjetër, një njeri që askush nuk e identifikoi kurrë. Kamerat e sigurisë të restorantit rastësisht nuk funksionuan atë mbrëmje. Dhe kamerieri që i shërbeu atyre nuk punon më atje. Ai u largua nga Shqipëria një javë pas vdekjes së Dritanit dhe nuk u gjet kurrë. Por ka një dëshmitar, një klient tjetër i restorantit që ishte ulur në tavolinën ngjitur. Ai thot se pa mikun e Dritanit duke hedhur diçka në gotën e tij, ndërsa Dritan ishte larguar në tualet. Kur Dritan u kthye, ai piu nga gota pa dyshim. Dhe gjatë gjithë darkës, ai u bë gjithnjë më i zbehtë, më i lodhur. Por ai nuk u ankua. Ai thjesht përfundoi darkën, pagoi dhe u largua. 2 ditë më vonë, ai ishte në spital. Dhe një ditë pas kësaj, ai ishte i vdekur. A është kjo thjesht një përrallë e trilluar nga teoritë e komplotit? Apo ka diçka më shumë? Por le të flasim për diçka që është edhe më shqetësuese, për atë që ndodhi pas vdekjes së tij. Varrosja e Dritanit ishte e çuditshme. Ajo u organizua shumë shpejt, vetëm 2 ditë pas vdekjes. Familja tha se ishte sipas dëshirës së tij, por miqtë e tij nuk e besonin. Në ceremoninë e varrimit kishte shumë pak njerëz, disa anëtar të familjes, disa fqinjë dhe askush nga bota politike. As Ilir Meta, as Sali Berisha, as asnjë nga ish kolegët e tij nuk erdhën. Ishte sikur ai ishte fshirë nga historia. Por ajo që është edhe më e çuditshme është se çfarë ndodhi me shtëpinë e tij. Brenda një jave pas vdekjes, shtëpia u shit në një çmim shumë më të ulët se vlera e saj reale. Blerësi ishte një kompani offshore e regjistruar në Maltë me pronar të panjohur. Dhe brenda një muaji, shtëpia u rënua plotësisht. Jo u rinovua, u rënua. Çdo gjurmë e Dritanit u fshi. Çdo dokument, çdo letër, çdo kujtim. Sikur dikush donte të sigurohej që asgjë nga e kaluara e tij të mos mbetej. Por pse? Çfarë fshinin ata? Dhe kush ishin ata? Sot, 9 vjet pas vdekjes së tij, emri i Dritan Priftit është pothuajse i harruar. Videoja që ai publikoi është ende në internet, por shumë pak njerëz e kujtojnë kontekstin e saj. Protesta e 21 janarit është bërë një datë historike, por lidhja me Dritanin është zbehë. Dhe pyetjet që ai la pas për korrupsionin, për paratë e fshehura, për sekretet e sistemit, mbeten pa përgjigje. Por ka njerëz që nuk harrojnë. Ka gazetarë që ende hetojnë. Ka aktivistë që ende kërkojnë të vërtetën. Dhe ka një pyetje që nuk pushon së ndjekuri,
nëse Dritan Prifti vërtet kishte dosje të fshehura, nëse ai vërtet dinte sekrete që mund të rrëzonin sistemin, ku janë ato dosje tani? Ai mori dikush para se ai të vdiste? Ai fshehu ai diku ku askush nuk mund t'i gjejë. Apo ndoshta, ato dosje nuk ekzistuan kur, dhe Dritan thjesht përdori frikën e tyre për të mbrojtur veten? Por nëse kjo është e vërtet, atëherë pse ai vdiq? Pse dikush do të donte ta heshte një njeri që nuk kishte asgjë për të thënë? Historia e Dritan Priftit nuk është thjesht historia e një ministri të korruptuar apo e një tradhtari politik. Është historia e një sistemi që mbron sekretet e veta me çdo çmim. Është historia e një vendi ku e vërteta është e rrezikshme, ku dëshmitarët zhduken dhe ku drejtësia është një luksos që shumë pak njerëz mund ta përballojnë. Dritan zgjodhi të flasë. Ai zgjodhi të publikojë atë video. Dhe ai pagoi çmimin më të lartë. Por pyetja që ne duhet të bëjmë sot është kjo: a do të kishte qenë më mirë nëse ai nuk do të kishte folur? A do të ishte ai ende gjallë? Apo ndoshta, heshtja e tij do të kishte qenë edhe më e kushtueshme, jo për të, por për të gjithë ne? Sepse pa atë video, pa ato protesta, pa atë gjakderdhje, a do të kishim ne sot të paktën një shkëndijë të vetdijes për atë që ndodh në kulisat të pushtetit? Apo do të vazhdonim të jetonim në ignorancë, duke besuar gënjeshtrat që na tregojnë? Imagjinoni një grup prej 12 njerëzish që mblidhen çdo të premte mbrëma në një vilë private në kodrat e Tiranës, larg syve të publikut, larg kamerave, larg çdo gjurmë zyrtare. Ata nuk janë as politikan të njohur, as biznesmen të famshëm, ata janë diçka më e rrezikshme, janë njerëzit që dinë çdo sekret të sistemit, që mbajnë çdo dosje komprometuese, që kontrollojnë çdo rrjedhje informacioni. Në mesin e tyre, për 3 vjet me radhë, ishte edhe Dritan Prifti. Ata i quanin veten grupi i të heshturve, një emër ironik për njerëz që dinin gjithçka, por nuk thoshin asgjë. Por në dhjetor të vitit 2016, Dritan bëri diçka që asnjë antar tjetër nuk e kishte bërë kurrë. Ai mungoi në një mbledhje pa paralajmërim. Kur antarët e tjerë e thirrën, telefoni i tij ishte i fikur. Kur shkuan në shtëpinë e tij, ai nuk ishte atje. Dhe kur më në fund e gjetën, ai u tha vetëm një fjali: unë nuk mund të vazhdoj më kështu. Çfarë kishte ndodhur në atë mbledhje të fundit që ai kishte ndjekur? Çfarë kishte dëgjuar që e kishte tronditur aq shumë? Dhe më e rëndësishmja, kush ishin antarët e tjerë të atij grupi dhe ku janë ata sot? Për të kuptuar fuqinë e atij grupi, duhet të kuptojmë se si funksiononte vërtet pushteti në Shqipërinë e viteve 2000. Në sipërfaqe, kishte një qeveri, një parlament, një sistem demokratik. Por nën sipërfaqe, ekzistonte një rrjet tjetër, një rrjet njerëzish që nuk zgjidheshin kurrë, që nuk largoheshin kurrë, që mbeteshin në pushtet pavarësisht se cili parti fitonte zgjedhjet. Ata ishin oficer të sigurimit të shtetit që kishin kaluar në biznes, ishin avokat që përfaqësonin të gjitha palët njëkohësisht, ishin bankierë që dinin ku ishin fshehur parat e çdo politikani. Dhe Dritan Prifti, me aksesin e tij si ministër dhe me talentin e tij për të mbajtur sekrete, ishte bërë një nga ta. Por ka një detaj që shumë pak njerëz e dinë: Dritan nuk ishte antar i thjeshtë i atij grupi. Ai kishte një rol specifik, ai ishte arkivisti. Ai mbante shënime për çdo takim, për çdo vendim, për çdo marrëveshje të fshehtë. Jo në kompjuter, sepse kompjuterët mund të hakoheshin. Jo në telefon, sepse telefonat mund të përgjoheshin. Por me dorë, në fletore të koduara, duke përdorur një sistem shkrimesh që vetëm ai e kuptonte plotësisht. Dhe ato fletore, sipas disa burimeve, ishin ato që u zhdukën nga studioja e tij natën kur ai vdiq. Por le të flasim për diçka që është edhe më shqetësuese, për atë që ndodhte në ato mbledhje. Sipas një ish antari që foli në kushte anonimitetit të plot, mbledhjet nuk ishin thjesht diskutime politike. Ato ishin seanca planifikimi, se si të kontrollohet opinioni publik, se si të manipulohen zgjedhjet, se si të heshten gazetarët e bezdishëm, se si të fshihen skandalet para se të bëhen publike. Në një nga ato mbledhje, në vjeshtën e vitit 2015, u diskutua rasti i një gazetari investigativ që po hetonte kontrata të dyshimta në sektorin e energjisë. Antarët e grupit debatuan për orë të tëra se çfarë të bënin. Disa propozuan ta blenin, t'i ofronin para për të pushuar hetimet. Të tjerët propozuan ta komprometonin, të krijonin një skandal personal rreth tij. Por një antar, sipas dëshmitarit ton, propozoi diçka më të errët: ai duhet të zhduket. Dhoma u bë e heshtur. Dritan, që zakonisht nuk fliste shumë, u ngrit dhe tha:
nëse ne bëjmë këtë, ne nuk jemi më ndryshe nga regjimi i vjetër. Propozimi u refuzua atë natë. Por 3 muaj më vonë, ai gazetar pësoi një aksident makinë. Ai mbijetoi, por nuk shkroi kurrë më për politikë. Dhe Dritan, që kishte qenë dëshmitari i asaj diskutimi, filloi të kuptonte se ai nuk ishte më në një grup mbrojtës, ai ishte në një organizatë kriminale. Tani le të hyjmë në një territor që askush nuk e ka eksploruar, në lidhjen midis Dritan Priftit dhe rrjeteve ndërkombëtare të inteligjencës. Sepse Dritan nuk ishte thjesht një ministër shqiptar. Ai kishte lidhje me agjenci të huaja, jo si spion, por si burim informacioni. Sipas dokumenteve të deklasifikuara nga Departamenti i Shtetit Amerikan në vitin 2020, Dritan kishte takuar disa herë me zyrtar të ambasadës amerikane në Tiranë midis viteve 2007 dhe 2009. Në ato takime, ai kishte dhënë informacione për korrupsionin në qeveri, për lidhjet e politikanëve shqiptar me krimin e organizuar dhe për ndikimin rus në rajon. Por ajo që është më interesante është se në një nga ato takime, në mars të vitit 2008, Dritan kishte paralajmëruar se diçka e madhe po përgatitej, një skandal që do të trondit vendin. Ai nuk kishte dhënë detaje, por kishte thënë se ai vetë ishte pjesë e planit. A ishte ai duke folur për videon që do të publikonte një vit më vonë? Dhe nëse po, a ishte ai duke vepruar vetëm, apo ishte ai duke ndjekur udhëzimet e dikujt tjetër? Ka një teori që thotë se videoja e Dritanit nuk ishte një veprim spontan i një ministri të zemëruar, por ishte një operacion i planifikuar nga agjenci të huaja për të destabilizuar qeverinë shqiptare. Por nëse kjo është e vërtetë, atëherë pse ato agjenci nuk e mbrojtën atë pas publikimit? Pse e lanë atë të vetëm, të izoluar dhe përfundimisht të vdekur? Por ka një dokument që hedh dritë mbi këtë mister, një dokument që u zbulua vetëm në vitin 2021, kur një ish oficer i saj publikoi kujtimet e tij. Në atë libër, ai përshkruan një operacion të quajtur Drita e Agimit që u zhvillua në Shqipëri midis viteve 2007 dhe 2010. Qëllimi i operacionit ishte të ekspozojë korrupsionin në nivelet më të larta të qeverisë shqiptare dhe të krijojë presion për reforma. Për të arritur këtë, Saje kishte rekrutuar disa burime brenda sistemit, njerëz që kishin akses në informacione të ndjeshme dhe që ishin të gatshëm t'i ndanin ato. Një nga ato burime, sipas autorit, ishte një ministër i lartë me inicialet DP. Ai nuk e përmend emrin e plot, por përshkrimi përputhet plotësisht me Dritan Priftin. Sipas librit, ky ministër kishte pranuar të bëjë një regjistrim video të një takimi korruptiv, me kushtin që ai do të mbrojej pas publikimit. Por diçka shkoi keq. Publikimi i videos shkaktoi dhunë, diçka që Saja nuk e kishte parashikuar. Dhe kur situata u bë e pakontrollueshme, agjencia vendosi të shkëput lidhjet me burimin. Ai u la i vetëm. Dhe sipas autorit, ai pagoi çmimin përfundimtar për besnikërinë e tij. A është ky libër një dëshmi e vërtetë, apo është thjesht një tjetër teori komplotiste? Askush nuk e di me siguri. Por ajo që është e qartë është se Dritan Prifti luajti një lojë shumë më të madhe se sa duket në sipërfaqe. Tani le të flasim për diçka që është edhe më e frikshme, për atë që ndodhi me anëtarët e tjerë të grupit të heshturve pas vdekjes së Dritanit. Brenda 2 vjetësh, 3 prej tyre vdiqën në rrethana të çuditshme. Një pësoi një aksident me varg në bregdetin e Vlorës, trupi i tij nuk u gjet kurrë. Një tjetër u gjeti vdekur në shtëpinë e tij nga një mbidos droge, megjithse ai nuk kishte kurrë histori përdorimi droge. Dhe i treti u vra në një grabitje në mes të Tiranës, por asgjë nuk ju voll. 3 vdekje, 3 aksidente dhe asnjë hetim serioz. Anëtarët e tjerë të grupit u shpërndan. Disa u larguan nga Shqipëria dhe nuk u kthyen kurrë. Të tjerët u tërhoqën nga jeta publike dhe nuk folën më kurrë për atë që kishin parë. Dhe grupi, që kishte ekzistuar për më shumë se një dekadë, u shpërb pa lënë asnjë gjurmë zyrtare. Por ka një pyetje që askush nuk e bën, nëse ky grup ishte aq i fuqishëm, nëse ai kontrollonte aq shumë sekrete, kush kishte fuqinë ta shkatëronte atë? Kush ishte aq i fortë sa të eliminonte një nga një anëtarët e tij? Dhe më e rëndësishmja, a është ai grup vërtet i shpërbër, apo thjesht ka ndryshuar formë? Por le të kthehemi te Dritan Prifti dhe te ato fletore të zhdukura. Sepse ka një dëshmitar që pretendon se i ka parë ato fletore, dhe ajo që thot është tronditse. Ky dëshmitar është një grua që punonte si pastruese në shtëpinë e Dritanit në vitet 2015 dhe 2016.
Ajo thot se një ditë, ndërsa po pastronte studion e tij, ajo pa një nga ato fletore të hapura mbi tavolinë. Ajo nuk duhej ta lexonte, por kurioziteti e mundi. Ajo që pa ishin emra, dhjetëra emra të politikanëve, biznesmenëve, gjyqtarëve dhe gazetarëve. Pranë çdo emri kishte shifra, shumë aparash, data dhe një kod të shkurtër. Ajo nuk e kuptoi kodin, por kuptoi se ajo ishte duke parë një listë të njerëzve që ishin blerë. Kur Dritan hyri në dhomë dhe e pa atë duke lexuar, ai nuk u zemërua. Ai thjesht I mori fletoren nga duart, e mbylli dhe I tha: "Nëse dikush të pyet ndonjëherë se çfarë ke parë këtu, ti nuk ke parë asgjë. Për sigurinë tënde." Ajo nuk foli kurrë për atë që kishte parë deri tani. Por pyetja mbetet, ku janë ato fletore sot? Kush I mori ato? Dhe apo përdoren ato ende për të kontrolluar njerëzit e fuqishëm të Shqipërisë? Historia e Dritan Priftit nuk është thjesht historia e një njeriu që ekspozoi korrupsionin. Është historia e një njeriu që u bë pjesë e një sistemi të errët që përpiqet të dalë prej tij dhe që pagoi çmimin më të lartë për atë përpjekje. Ai nuk ishte as hero I pastër, as tradhtar I plot. Ai ishte diçka më komplekse, një njeri që dinte shumë, që kishte shumë për të humbur dhe që në fund zgjodhi të flasë pavarësisht pasojave. Por pyetja që ne duhet të bëjmë sot është kjo: a e dinte ai se çfarë do të ndodhte? A e dinte ai se publikimi I asaj videos do të shkaktonte dhunë, vdekje dhe përfundimisht vdekjen e tij? Apo ai besonte se e vërteta do ta mbrojë atë? Dhe nëse ai e dinte, pse e bëri përsëri? A ishte ai duke ndjekur urdhra nga dikush tjetër? A ishte ai duke u përpjekur të shpëtojë veten duke ekspozuar të tjerët? Apo ndoshta, ai thjesht kishte arritur në një pikë ku nuk mund të jetonte më me sekretet që mbante? Për herë të parë në 35 vjet, njeriu që ishte përgjegjës për sigurinë personale të Dritan Priftit pranon të flasë përpara kamerave. Ajo që na tregon për javët e fundit të jetës së Dritanit do të rrëzojë gjithçka që mendonit se dini. Nga bisedat private me familjen, te planet e dëshpëruara për të ikur nga vendi, te momenti kur ai kuptoi se gjithçka kishte mbaruar. Ky njeri, le ta quajmë Artan, sepse emri I tij I vërtet nuk mund të zbulohet për arsye sigurie, punoi për Dritanin nga viti 2015 deri në ditën e vdekjes së tij. Ai ishte atje çdo ditë, ai dëgjoi çdo telefonatë shqetësuese, ai pa çdo letër kërcënuese. Dhe ai thotë se Dritan e dinte se po vinte fundi. Ai më tha një javë para se të ndodhte, tregon Artani, duart ende duke u dridhur pas 7 vjetësh. Ai më tha: "Nëse diçka më ndodh mua, ti duhet të dish se nuk ishte aksident. Dhe ti duhet t'u tregosh njerëzve se ku të kërkojnë." Por ku duhej të kërkonin? Çfarë dinte Dritan që ne nuk e dim? Dhe pse ky njeri po flet tani, pas aq vitesh heshtje? Sipas Artanit, në javët e fundit të jetës së tij, Dritan kishte bërë diçka që askush nuk e kishte vënë re, ai kishte filluar të transferojë dokumente. Jo në kompjuter, jo në cloud, por në një mënyrë shumë më të vjetër dhe më të sigurt. Ai kishte bërë kopje fizike të gjitha fletoreve të tij, të gjitha dokumenteve komprometuese dhe I kishte vendosur ato në 3 vende të ndryshme. Vendi I parë ishte një arkiv private në një manastir në jug të Shqipërisë, një vend ku askush nuk do të kërkonte. Vendi I dytë ishte një kuti sigurie në një bankë zvicerane, e regjistruar në emrin e një kompanie offshore që nuk lidhej drejt për drejt me të. Dhe vendi I tretë, sipas Artanit, ishte te një person I besuar, dikush që Dritan e njihte prej vitesh dhe që kishte premtuar se do t'i publikonte ato dokumente nëse diçka I ndodhte atij. Por kush ishte ai person? Artani nuk e thot. Ai thot se nuk e di emrin e plot, se Dritan nuk ja kishte treguar kurrë. Por ai thot se ai person ekziston. Dhe ai thot se ato dokumente ende janë atje, duke pritur të zbulohen. A është kjo e vërtetë? Apo është thjesht një tjetër mit që rrethon figurën e Dritan Priftit? Por le të flasim për diçka që është edhe më shqetësuese, për atë që ndodhi në ditët e fundit para vdekjes së tij. Sipas Artanit, Dritan kishte filluar të marrë telefonata të çuditshme. Jo kërcënime të hapura, por mesazhe të koduara. Dikush po I thoshte se koha po mbaronte, se ai duhej të merrte vendimin e duhur, se ende kishte një mundësi për të shpëtuar. Dritan nuk I kthente ato telefonata. Ai thjesht I dëgjonte dhe pastaj I fshinte. Por një nga ato telefonata, sipas Artanit, erdhi nga një numër ndërkombëtar, një numër që fillonte me prefiksin e Zvicrës. Kush po e telefononte nga Zvicra? A ishte dikush që po përpiqej ta ndihmonte?
Apo ishte dikush që po I jepte një ultimatum? Artani nuk e di. Por ai thot se pas asaj telefonate, Dritan u bë shumë I qetë, një lloj qetësie që nuk ishte normale. Sikur ai kishte pranuar diçka. Sikur ai kishte vendosur se çfarë do të bënte. Dhe 3 ditë më vonë, ai ishte në spital. Dhe një ditë pas kësaj, ai ishte I vdekur. Tani le të hymë në një territor që askush nuk e ka eksploruar, në lidhjen midis vdekjes së Dritan Priftit dhe një skandali tjetër që ndodhi në të njëjtën periudhë. Në mars të vitit 2017, vetëm një muaj pas vdekjes së Dritanit, një bankë zvicerane u gjobis me 10 miliona euro për shkelje të rregullave të pastrimit të parave. Hetimi zbuloi se ajo bankë kishte mbajtur llogari sekrete për politikan dhe biznesmen nga Ballkani, duke përfshirë Shqipërinë. Emrat e plot të klientëve nuk u publikuan kurrë, por disa gazetarë investigativ arritën të marrin një listë të pjesshme. Në atë listë kishte emra të njohur, ish-ministra, biznesmen të fuqishëm dhe një emër që tërhoqi vëmendjen, një kompani offshore e regjistruar në emrin e një DP. A ishte kjo kompania e Dritan Priftit? Dhe nëse po, sa para kishte atje? Dhe më e rëndësishmja, kush ka akses në atë llogari tani? Sipas rregullave zvicerane, nëse pronari I një llogarie vdes pa lënë testament të qartë, llogaria mbetet e bllokuar për 10 vjet. Por ka një përjashtim, nëse dikush paraqet dokumentet e duhura dhe provon se është trashëgimtar ligjor, ai mund të hapë llogarinë. A ka dikush bërë këtë? A janë ato para ende atje? Apo janë tërhequr në heshtje dhe janë shpërndarë në rrjetet e errëta financiare? Por ka një dëshmitar tjetër që hedh dritë mbi këtë mister, një avokat zviceran që punoi për atë bankë në vitet 2015 deri në 2017. Ai thot se në shkurt të vitit 2017, pak para se banka të gjobitet, ai mori një kërkesë të çuditshme. Dikush po kërkonte të hapte një kuti sigurie që ishte regjistruar në emrin e një kompanie shqiptare. Personi që bëri kërkesën nuk ishte pronari origjinal, por pretendonte se kishte një prokur ligjore. Avokati kontrolloi dokumentet, ato dukeshin legjitime. Por diçka nuk ishte në rregull. Nënshkrimi në prokur nuk përputhej plotësisht me nënshkrimin në dosjen origjinale. Avokati raportoi dyshimet e tij te eprorët e tij, por ata I thanë ta injoronte. Mos u përzi në këtë, I thanë ata. Kjo është një çështje e ndjeshme. Kutia u hap. Përmbajtja u mor. Dhe avokati nuk pyeti kurrë më. Por ai thot se ai person që mori përmbajtjen nuk ishte shqiptar. Ai fliste anglisht me një theks që tingëllonte rus ose lindor evropian. Kush ishte ai njeri? Çfarë mori ai nga ajo kuti? Dhe pse banka e lejoi atë të vepronte pa hetim të plotë? Tani le të flasim për diçka që është edhe më e frikshme, për atë që ndodhi me familjen e Dritan Priftit pas vdekjes së tij. Gruaja e tij dhe 2 fëmijët e tij u larguan nga Shqipëria brenda 6 muajsh. Ata nuk dhanë intervista, nuk folën me gazetar dhe nuk komentuan kurrë për rrethanat e vdekjes së tij. Ata thjesht u zhdukën. Sot, ata jetojnë në një vend të Evropës perëndimore, emri I saktë nuk mund të zbulohet për arsye sigurie. Por një burim I afërt me familjen thotë se ata nuk u larguan vetëm nga dëshira. Ata u larguan sepse u kërcënuan. Brenda javëve pas vdekjes së Dritanit, gruaja e tij filloi të marrë mesazhe që I thoshin se ajo duhej të heshte, se fëmijët e saj ishin në rrezik, se ajo nuk duhej të kërkonte drejtësi. Ajo shkoi te policia, por policia nuk bëri asgjë. Ajo shkoi te media, por asnjë gazetar nuk deshi ta publikonte historinë e saj. Dhe pastaj, një natë, dikush hyri në shtëpinë e saj ndërsa ajo dhe fëmijët ishin duke fjetur. Asgjë nuk u vodh. Por në tavolinën e dhomës së gjumit u la një letër me një mesazh të thjeshtë: herën tjetër nuk do të jemi aq të sjellshëm. Ajo mblodhi çantat të nesërmen dhe u largua nga vendi. Ajo nuk u kthye kurrë. Dhe ajo nuk foli kurrë më për atë që I kishte ndodhur bashkëshortit të saj. Por historia nuk përfundon këtu. Sepse ka një person tjetër që po flet tani, një person që pretendon se e di të vërtetën e plotë për vdekjen e Dritan Priftit. Ky person është një ish antar I grupit të heshturve, grupit sekret që Dritan kishte qenë pjesë. Ai thot se Dritan nuk vdiq nga një helm nga dalt, as nga një sulm natyror në zemër. Ai thot se Dritan u vra me një metodë shumë më të sofistikuar, një metodë që nuk lë gjurmë në autopsi standarde.
Sipas tij, ekziston një substancë që mund të shkaktojë një sulm fatal në zemër brenda disa orësh pas administrimit, por që zbret plotësisht nga trupi brenda 24 orëve. Kjo substancë përdoret nga agjenci të inteligjencës në operacione të fshehta, sepse ajo është pothuajse e pazbulueshme. Dhe sipas këtij burimi, Dritan u dha kjo substancë në darkën e tij të fundit në atë restoran. Personi që ia dha nuk ishte një mik i vjetër, por ishte një agent i kontraktuar, dikush që punonte për një organizatë që donte ta heqte Dritanin përgjithmonë. A është kjo e vërtetë? Apo është thjesht një tjetër teori e trilluar? Burimi ynë thotë se ai ka prova, dokumente, emra dhe dëshmi. Por ai nuk i ka publikuar ende. Ai thotë se po pret momentin e duhur. Por kur do të vijë ai moment? Dhe a do të jetoj ai mjaftueshëm gjatë për ta parë atë? Por le të flasim për diçka që është edhe më shqetësuese, për atë që po ndodh sot, 7 vjet pas vdekjes së Dritan Priftit. Sepse historia e tij nuk është thjesht një histori e së kaluarës. Ajo është një histori që vazhdon të ndikojë të tashmen. Në vitet e fundit ka pasur një seri ngjarjesh të çuditshme në Shqipëri që të gjitha lidhen me atë video të famshme. Në vitin 2020, një gazetar që po hetonte skandalin origjinal u sulmua në mes të Tiranës, ai mbijetoi, por nuk shkroi më kurrë për atë temë. Në vitin 2021, një ish zyrtar që kishte qenë i pranishëm në ato takime të fshehta vdiq në një aksident makine, policia e mbyll rastin brenda një jave. Dhe në vitin 2022, një avokat që po përfaqësonte familjen e një nga viktimat e protestave të 21 janarit u detyrua të largohej nga vendi pas kërcënimeve të vazhdueshme. 3 ngjarje, 3 aksidente dhe asnjë hetim serioz. Sikur dikush ende po mbron ato sekrete. Sikur dikush ende ka frikë nga ajo që Dritan Prifti dinte. Dhe sikur ajo luftë që filloi me atë video ende nuk ka mbaruar. Kur Dritan Prifti vdiq në shkurt të vitit 2017, shumë njerëz menduan se historia kishte mbaruar. Por ajo që ndodhi pas vdekjes së tij tregon se historia sapo kishte filluar. Brenda muajsh, sistemi politik shqiptar filloi të ndryshojë. Jo nga reforma të mëdha, por nga frika. Politikanët filluan të jenë më të kujdesshëm me atë që thonin në takime private. Biznesmenit filluan të fshehin më mirë gjurmët e tyre financiare. Dhe gazetarët filluan të vetë censurohen, duke ditur se çdo hetim i thellë mund t'i kushtonte jetën. Videoja e Dritanit kishte krijuar një precedent të frikshëm, se askush nuk ishte i sigurt se çdo bisedë mund të regjistrohej, se çdo sekret mund të ekspozohej. Por ajo gjithashtu kishte krijuar një tjetër precedent, se ata që flasin paguajnë çmimin më të lartë. Dhe kjo frikë, kjo vetëcensur, kjo heshtje e imponuar, ajo është trashëgimia e vërtetë e Dritan Priftit. Jo videoja, por ajo që videoja shkaktoi. Por ka diçka që askush nuk e diskuton, diçka që është edhe më e rëndësishme se vetë videoja. Dhe ajo është pyetja, çfarë tjetër dinte Dritan Prifti që nuk arriti kurrë ta tregonte? Sepse nëse ai vërtet kishte ato dosje të fshehura, nëse ai vërtet kishte vendosur kopje të tyre në 3 vende të ndryshme, atëherë ato dosje ende ekzistojnë diku. Dhe nëse ato dosje përmbanin informacione që ishin aq të rrezikshme sa ja kushtuan jetën, atëherë ato informacione ende janë të rrezikshme sot. Kush i ka ato dosje tani? A janë ato në atë manastir në jug të Shqipërisë, duke u pluhurosur në një arkiv të harruar? A janë ato në atë kuti sigurie në Zvicër, duke pritur që dikush me dokumentet e duhura t'i hap? Apo janë ato të ai personi besuar që Dritan kishte zgjedhur, një person që ende nuk ka folur, por që ndoshta po pret momentin e duhur? Dhe nëse ato dosje nuk ekzistojnë, nëse ato ishin thjesht një blof që Dritan përdorte për të mbrojtur veten, atëherë pse ai vdiq? Pse dikush do të donte ta heqte një njeri që nuk kishte asgjë për të thënë? Ka një teori të fundit që po qarkullon në rrjetet e errëta të internetit shqiptar, një teori që tingëllon e çmendur, por që ka disa detaje shqetësuese. Sipas kësaj teorie, Dritan Prifti nuk vdiq në shkurt të vitit 2017. Ai u zhduk. Trupi që u varros nuk ishte i tij, ishte një trup tjetër, i manipuluar për të dukur si ai. Dhe Dritan, me ndihmën e një agjenci të huaj, u largua nga Shqipëria dhe po jeton diku në botë në një identitet të ri. Kjo teori bazohet në disa prova se varrimi ishte shumë i shpejtë, se nuk u bë autopsi e plot, se familja u largua menjëherë pas vdekjes dhe se askush nuk e pa trupin përpara se të mbyllej arkivoli. Por a është kjo e mundur?
A mund të ketë Dritan Prifti organizuar zhdukjen e tij për të shpëtuar nga armiqtë e tij? Apo është kjo thjesht një dëshirë e dëshpëruar e njerëzve për të besuar se e vërteta nuk vdes kurrë? Askush nuk e di me siguri. Por ajo që është e qartë është se emri i Dritan Priftit nuk do të harrohet. Sepse ai përfaqëson diçka më të madhe se vetja e tij, ai përfaqëson luftën e përjetshme midis së vërtetës dhe pushtetit, midis guximit dhe frikës, midis dritës dhe errësirës. Sot, 9 vjet pas vdekjes së tij, Shqipëria është një vend i ndryshëm. Ka pasur reforma, ka pasur ndryshime, ka pasur përparim. Por ka edhe gjëra që nuk kanë ndryshuar. Korrupsioni ende ekziston. Politikanët ende manipulojnë kontrata. Gazetarët ende vetë censurohen. Dhe njerëzit që dinë shumë ende vdesin në rrethana të çuditshme. Videoja e Dritan Priftit hapi një dritare në atë botë të errët, por ajo dritare u mbyll shpejt. Dhe pyetja që ne duhet të bëjmë sot është kjo: a do të ketë dikush tjetër guximin të hap atë dritare përsëri? A do të ketë dikush tjetër forcën të ekspozojë sekretet që ende fshihen? Apo do të vazhdojmë të jetojmë në një shoqëri ku e vërteta është një luksos që shumë pak njerëz mund ta përballojnë? Dritan Prifti zgjodhi të flasë. Ai pagoi çmimin më të lartë. Por pyetja që mbetet është, a ja vlente? A ndryshoi ai diçka? Apo ai thjesht u bë një tjetër viktimë e një sistemi që nuk ndryshon kurrë? Stimaj telespektatori, nëse keni ndjekur këtë histori tragjike deri në fund, shkruani në komente nga cili qytet jeni. Na është e rëndësishme të dimë se ku Dritan Prifti ende kujtohet. Dhe abonohuni në kanal për të mos humbur të vërtetën për idhujt e historisë.